Bismillahirrahmanirrahim. Falenderimet, lavderimet tona gjithmonë qofshin për Allahun xhalla shanuhu. Salatet, selamet, përshëndetjet tona i dërgojmë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam, familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbar atyre që ndjekin rrugën e tij në ditën e gjykimit. Të nderuar të shikues, vëllezër dhe motra, kudo që jeni, dhe na shikoni nëpërmjet ekranit të VBS-s, ju përshëndes. Assalamu alaikum rahmetullahi taala wa barakatuh. Paqja dhe mëshira e Zotit qofshin mbi ju, mbi familjen tuaja dhe mbi mbar shoqërinë. Jemi në netët të fundit të këtij muaji të bereqetshëm. Prandaj lutjet tona më të sinqerta për herë janë që gjitha këto ibadete që jemi munduar t'i bëjmë gjatë këtij muaji të bereqetshëm, Allahu xhallahu shanu të na pranoj, të na bëj kabull. Veçanti agjërimin e këtij muaji të bereqetshëm, sadakat tona, lëmoshat tona, namazet tona, teravit tona, nafilet përveç teravive që kemi falë, por edhe shumë ibadete dhe adhurime tjera se cili në llojin e vet. Të nderuar të shikues, sonte është edhe emisioni i fundit i karavanit të Ramazanit. Nesër të takohemi në një emision special nga ora 21, ku do të kemi mysafirë të ndryshëm, padyshim që mysafirët tanë do të jenë edhe prej atyre që gjatë tërë muajit të këtij Ramazanit të vitit 2021 lexuan mukabele për çdo ditë direkt nga xhamia Sinan Pashës nga ora 12. Prandaj do të kemi mysafir edhe nga fizllarët tanë, do të kemi mysafir edhe nga mezinët tanë të cilët lexojnë ilahi, do të kemi mysafir edhe nga imamët. Pra nesër na ndiqni nga ora 21. Do të jemi direkt nga TVBS. Ditët e fundit të Ramazanit padyshim që dikush gëzohet që arriti të agjëroj, edhe mbrëm thamë. Dikush ngushtohet dhe i vjen vështirë, i vjen zor, na shkoj ky muaj. Dhe lutemi gjithë tek i madhi Zot që ashtu siç na shkoi si vjet, edhe vitin e ardhshëm na mri dhe të na gjej gjithëve shnosh e rahat kudo që jemi. Prandaj të nderuar të shikues, pasi që sonte është emisioni i fundit i karavanit, e kemi emërtuar emisionin ton Miru pafshim Ramazan. Dhe sonte për këtë temë dhe një përmbledhje rezume të gjitha temave që i munduar t'i bëjmë, t'i bashkëbisedojmë me mysafirët tanë gjatë Ramazanit, kemi ftuar kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame në prezant, Magjistër Besim Efendi Berisha. Kryetar, mirë se ke ardhur. Mirë se jeni, faleminderit. Gjithashtu me neve, si zakonisht edhe netëve tjera të këtij Ramazani, kemi të ftuar edhe kryemorin e Këshillit Bashkisë Islame në prezant, doktor Orhan Efendi Bislimaj. Orhan Efendi, mirë se keni ardhur. Mirë se jeni. Sonte sadopak është nata e fundit dhe po e gjem një farë lehtësimi, pra po e shkarkojmë vetën nga ju borë që ndoshta kemi qenë të ngarkuar. Kryetar, para se të him tek tema jonë, që do të flasim padyshim për tema të ndryshme, fillimisht dëshirojmë të kuptojmë pak sa keni arrit si Këshill i Bashkisë Islame në prezant ti realizoni ato aktivitetet të cilat i keni paraparë dhe keni planifikuar para muajit Ramazanit që ti ndërmerrni gjatë këtij muajit Ramazanit. A keni pas vështirësi, ka pas sfida, a ka pas për aktivitete të cilat i keni planifikuar dhe nuk keni arritur ti realizoni gjatë këtij muajit Ramazanit? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Falenderojmë Allahun xhalla shanuhu, me falendrimet të panumërta, të panumëruara. Selam dhe salavat dërgojmë mbi pejgamberin ton dashur Muhammedin alayhis salam. Fillimisht uroj të gjithë ndjekësit e televizionit Besa, të gjithë qytetarët dhe besimtarët që janë duke na ndjekur, që ky muaj t'ju ketë kaluar shëndosh e mirë dhe të kenë dalë të gëzuar me vetvetet e tyre për punët e tyre që kanë bë. Dhe dëshiroj që edhe sot edhe nesër, pasi që është dita e fundit e agjërimit dhe Ramazanit, ta kalojmë mirë me të afërmit tanë dhe me dashurit tanë. Ne, si Këshilli i Bashkisë Islame në Prizren, padyshim që kemi qenë dhe po vazhdojmë të jemi prej këshillave të cilët po e mbajnë gjallë frymën e Ramazanit në Kosovë dhe jashtë saj. Nga se televizioni Besa po ndiqet edhe në diasporë, po edhe në të gjitha trojet shqiptare. Neve, si Këshilli i Bashkisë Islame në Prizren, jeni ndjeni edhe ju nga afër se
edhe këtë muaj të Ramazanit përmes juve që keni shkëlqy, përmes stafit të televizionit Besa, përmes organizimeve të ndryshme që kemi pas, pothuaj se kemi arrit në përpikmëri dhe në plotësi me i realizu ato programe dhe ato aktivitete që kemi para pa. Duke e ditë gjendjen pandemike, padyshim që planifikimet e para Ramazanit kanë qenë pak më të cungume dhe më të pakta në numër, duke e ditë që mund të hasim edhe në vështirësi gjatë muajit Ramazan. Po elhamdulillah s'kemi has në ato vështirësi të ndalimit apo të stopimit të kushteve dhe të terrenit, me mujtë me qujtë kështu. Ka ardhur duke u lehtësuar gjendja faktikisht deri në këto ditë kur deri këto momente kur po flasim, dhe ato çka i kemi planifikuar, besa ndoshta edhe diçka më shumë kemi shtu për shkak të gjendjes së lehtësuar në terren. Padyshim se kemi mujtë me bën ndoshta edhe më shumë. Padyshim se kemi mujtë me qenë edhe më aktiv, por po besoj dhe po shpresoj se kemi qenë zoni i gjithë bashkisë islame në Kosovë, ku në këtë vend ku jam unë sot i ulur jam i fundit, po para me kanë qenë shumë mysafir të dallum dhe shumë mysafir të nderuam të gjitha trojeve shqiptare. Përpos atyre që kanë qenë të ftuar prej anës bashkisë islame në Prizren, të cilët kanë marrë pjesë, kanë qenë edhe disa prej këshillave apo qyteteve që kanë qenë të ftuar, po nuk kanë pas mundësi teknike me marrë pjesë. Ne si Bashkia Islame e Prizrenit apo si qenda shqiptare e Shqipërisë së madhe, kemi pas qef që për Ramazan simbolikisht me i ftu të gjitha myftinit Bashkitë Islame të trojeve tona, ku ka pas ftuar edhe prej vendeve si Shkupi, si Ulqini, e të ngjashme kemi pas dëshirë, i Preshevës kemi pas mysafir. Kemi pas dëshirë që mi mbledh të gjithë në këtë karvan të Ramazanit, në këtë sofër të Ramazanit, në këtë bereqet, dhe disa prej tyre nuk kanë mund me ardhë dhe mu realizu ato programa, ato emisione që kemi para pa përmes juve këtu të nderuam të dyve, që keni qenë në për shtëpit e secilit besimtar, keni hyrë në për zemra dhe në për shpirtrat e secilit qytetar që neve në kanë ndjek, po në përgjithësi kemi kalu mirë deri sot edhe me stafin ton në teren, edhe me stafin në administrat, pritshmërit janë të mira, rritshmërit janë të mira, kështu që po shpresojmë që kemi qenë të suksesshëm. Shpresojmë që tërë ky sukses, pra, i cili padyshim që është nga Zoti dhe pas punës të zinxhirore që ka bërë secili në atë aspektin e vet ose në drejtimin e vet, shpresojmë që vitin e ardhshëm pas largimit të gjitha masave të kemi aktivitete edhe më shumë në Bashkinë Islame këtu në Prizren. Kryetar, është pothuajse nata e fundit e Ramazanit. Vetëm se kemi hyrë në natën e 30 dhe nesër është dita e fundit e Ramazanit. Dhe padyshim ka shumë gjëra ndoshta për të thënë për gjithë këtë kaluarën e këtij Ramazani. Pengesa të shumta që kemi has vështirësi të shumta për shkak të pandemisë, mirë po, siç përmendët edhe ju, edhe pas atyre parashikimeve që i keni bërë pra në Këshillin Bashkisë Islame në Prizren, kemi arritur që të kaloni tërë ato pasi që nuk ka pasur masa edhe shumë strikte përveç kësaj orës policore në ditët e para që ishte, më pas edhe u shtypur për gjysore. Ajo që po du të them, pas të këtyre mysafirëve që kemi pasur gjithë bashkërisht këtu dhe kanë qenë pra të ftuar nga Këshilli Bashkisë Islame në Prizren, mysafirë të Bashkisë Islame në Prizren, me të vërtet së dhe pak kemi bërë një gjallëri, jo vetëm këtu në Borxha Sinan Pashës, por kjo gjallëri është vërejt në shtëpit e gjithë besimtarëve ku kemi pas telefonata dhe lavdata për ligjërimet dhe këshillat e ndryshme që janë dhënë gjatë muajit bashkëshortës të Ramazanit me mysafirë të ndryshëm pa shikuar nga vjen, nga cila anë vjen. Madje përmendet kemi pas mysafirë të ftuar edhe nga vise të tjera të cilët për shkaqe të ndryshme nuk kanë arritur të marrin pjesë, pra përmendet Shkupin, Ulqinin, po edhe qytetet pothuajse të gjitha qytetet e Kosovës. Kemi pas mysafirë, por nuk kanë arritur të marrin pjesë për shkak të angazhimit që i kanë në për këshillat, në për Bashkitë Islame ose në për xhamitë e tyre. Kryetar, është fundi i muajit Ramazanit. Edhe padyshim që njeriu kur të lodhet pas tërë atij angazhimi mujor që ka bërë në punë ku është, në fund e pret shpërblimin. Çfarë shpërblimi do të presin besimtarët natën e Bajramit dhe pikërisht pra mund të themi
ditën e Bajramit, pas të këtij angazhimi 30 ditor, kësaj maratone që kanë patur pra gjatë muajve të recentshëm, cili është e shpërblim që ka premtuar Zoti besimtarët pra ditën e Bajramit. Padyshim që xhallarët para meje kanë folë shumë rreth mirësive, rreth shpërblimeve që i ka ai person i cili ka bë sabër dhe ka bë gajret në Ramazan, se vërtet është një mund, është një sakrificë e madhe. Askush nuk mundet me thonë që nuk jam lodh ose nuk po e kam ndi ose më i agjeru edhe 1 muaj edhe 2 muaj. Ajo dikush mund me thonë, por ajo vjen edhe prej imanit, por edhe nuk mundet edhe bash në këtë tempo me qenë, sepse vetvetiu muaj Ramazan, muaj i bereqetit dhe i rahmetit dhe mëshirës Zotit e ka bërë që njerëzit me pas një lehtësi në agjerim dhe në praktikim. Neve kemi ndëgju prej xhallarëve se gjatë muajit Ramazan, për shkak se Zoti sjell mirësi dhe bereqet dhe rahmet në tokë, njëra prej mirësive të mëdha ka qenë edhe nata e Kadrit që neve dhe adhuruesve dhe praktikantëve i ka gjetë, gjithçysh i ka gjetë. Në 10 ditën e fundit kush ka agjeru, kush ka fal namaz teravis, kush ka fal ndonjë namaz natës, e ka zonë natën e Kadrit gjithçysh, sidomos në ato netët tek. Ose kush ka dhënë sadaka, ose kush ka bërë mirësi të ndryshme. Dhe kur ta krahason natën e Kadrit me shpërblimin që ka thënë Zoti, khairum min alfi shahr, më e mirë se 1000 muaj, atëherë neve për një natë Zoti po na shpërblen 1000 herë, kurse për këtë muaj tërë të Ramazanit neve po na shpërblen 1000 herë, sikur me agjeru 1000 muaj, sikur me agjeru 1000 vite, sikur me agjeru sa dush thuj. Pse po e them këto? Se vetë Zoti xhaleshanuhu përmes pejgamberit alayhis salam në hadith kutsi po thotë çdo gjë i përket birit Ademit. Çdo punë që e bën për veten e tij, e bën për punën e tij, për vetveten e tij. Përposa xherimit që ai më përket mua, po thotë. Këtë punë që i bën i ka të caktuar, të shkruar, namazja që ka, sadakaja që ka, zekatja që ka, haxhja që ka. Edhe punë tjera. Por agjerimi po thotë më përket mua dhe unë shpërblej për to. Zoti kur e ka thonë kështu në hadith kutsi, ka dashur me deklaru, me thonë se nuk ka kufi shpërblimi i agjerimit, nuk ka kufi mundi dhe sakrificat që bëhet në Ramazan. Pra, sot jemi në ditën e fundit, nesër është vetëm po japim fund dhe po mbyllin dhe po i them mirupafshin dhe elveda dhe miru takofshim Ramazanit, duke besuar në vetvete se kemi bërë një punë të madhe, një punë të mirë. Ashtu edhe pejgamberi sa më thotë në hadith, kush beson në shpërblimin e Zotit, duke agjeruar dhe duke fal namaz me besimin e plot se Zoti ka më shpërbly, kanë më fshit të gjitha gjunahet e mëparshme. Domethënë, ne të gjithë që kemi agjeruar, të gjithë që kemi munduar në Ramazan, të gjithë që kemi bërë një mund të sakrificë, vazhdimisht prej ditës parë kemi bërë për Allah, sepse agjerimi vetvetiu është një ibadet që është i msheft dhe bëhet për Zotin. Askush në sy nuk mundet me ditë se ai agjerueshëm apo nuk i agjerueshëm. Dhe është një ibadet specifik. Për këtë arsye Zoti shpërblen, se është ibadet i veçantë. Shpërblen në mënyrë të veçantë, sepse mënyra e të qenë të agjerueshëm prej imsakut apo syfyrit deri në akşam, në iftar, sakrificat që përballet besimtari praktikant që agjeron Ramazanin gjatë kësaj periudhe kohore e bëjnë vetvetiu me të shpërblyj Zotin më shumë se sa për namazin, për sadakan, për zekatin, për punë tjera që i bën, sepse ballafaqohesh me shumë sfida dhe shumë problematika gjatë ditës, të cilat duhet të bëj sabër, duhet të bëj gajret e kështu me radhë. Dhe është prej shpërblimeve apo prej sevapeve që kur dalim ditën e parë të Bajramit, gëzohemi sepse vërtet e ndijmë një lloj lehtësimi në zemër dhe në shpirt dhe në trup. Është sikur kur të ke një barë, një obligim me kry, familjar ose privat ose të punës, dhe kur e përfundon atë punë, e nin një farë lehtësimi si një tu ka hek diçka prej trupit, një thes në shpinë sikur e ke pas, kur të kryhet edhe nesër iftari, besimtari e ka një lehtësi. E ka lehtësinë e barës edhe përgjegjësisë që ka pas duke qenë agjerueshëm mos bëj ne gabim, duke qenë agjerueshëm mos gaboj diçka, kur e kryen agjerimin mirë, 30 ditë ka agjeruar në rregull pa ndonjë gabim të madh, atëherë e hek këtë barë të përgjegjësisë që ka para Zotit. Po në të njëjtën kohë besimtari nuk duhet me mendu se e kom hek një barë shqyr që shkoj Ramazani edhe tash t'i kthehemi avazit të vjetër. Por gëzimi dhe pikëllimi dhe hareja dhe mërzia janë të përzime. Gëzohesh se dole me faqet bardh, por e je i pikëlluar se tu ka dhënë një mundësi, ku më ditë ka më të dhënë edhe një herë një mundësi, për atë arsye edhe këtë emisionin e sotit e kemi quajtur Mirupafshim Ramazan. Dhe Zoti që këto mundësi që Zoti na jep ku pas kohë dhe janë sezonale, mbarojnë sezonat, vinë sezonat tjera, të shfrytëzojmë besimtarët në maksimum. Ora Efendi, para se të hyjmë në emision,
një minut, ajo që më bëri përshtypje nga muezini i xhamisë si na pash ato ishte fjala Elveda Ramazan. Kjo e cila pothuajse tash sa dekada, sa shekuj është një traditë që përdoret në vendin tonë në natën e fundit të muajit Ramazanit, në Teravin, natën e parafundit, pra gjithsesi në natën e fundit të Teravis, muezini lexon Elveda ya Shahr Ramazan dhe i kanë ato faricitime që bëjnë. Edhe neve kemi emërtuar emisionin Miropafshim Ramazan. A ti themi për një me Elveda apo shpresojmë që edhe në mod ta arrijmë? Bismillahirrahmanirrahim. Faleminderit. Po ashtu kemi kënaqësinë që sot e kemi kryetarin e Këshillit të Bashkisë Islame të Prizrenit, Efendiun Magjistër Besim Efendi Berisha. Sot na takojmë edhe në zyre, mirë po ndoshta do muhabete që i bëjmë zyre, këtu nuk i bëjmë tjera. Edhe Molla Faruk, ati hoxhës që kishin pas tonë i hoxhës, o hoxh bre, elhamdulillah, shqyr shkoj Ramazani. O tha po bre, po tha qetëre ka qitë kryt, po vjen tjetëre. Po vjen 10 ditë ma herët. Po vjen, unë njës tjetëre me ardhë dhe dy qëshaj pak me shaka kisha ashtu me humor. Po me të vërtet sot zemrat tona janë të mallëngjyra. Unë pat përqyaj refreni i poemës, ta që kështu, unë da hana, kush e ka shkujt më do këtë Fatmir Muja, ka shkujt këtë tekst shumë bukur. E aty thot zemrat që nuk mallëngjehen për ndarjen, ato nuk mallëngjehen as për takimin. Ishte një dedikim për pejgamberin alayhi salatu wassalam edhe kontaktin e tij me melekun Xhibril, pikërisht në këtë muaj të agjerimit, që ishte një takim kur pejgamberi alayhi salam për 2 momenteve të vetme e kishte pa në formën e tij origjinale melekun. Ndoshta njerëzit mendojnë se gjithkohon kanë nejt, sikur na që po rrim me melekun, por e vërteta është se në formën e tij origjinale pejgamberi alayhi salam e ka pa 2 herë melekun. E në njërën prej rasteve ka pa pikërisht në këtë muaj mubarek, kur i ka ardhë pranë fi bidajet i lewahit, dhe në ulemoja në fillim të shpalljes. Tash ajer dhe bashkë në shpel, një hadith thotë se pejgamberi duke qenë, duke i është shfaq Xhibrili dhe thotë pejgamberi alayhis salam, kado që kom shikua kom pa Xhibrili. Por për tek kësaj është ajo ngrohtësia takimit e mallëngjimit mes tokës dhe qiellit, mes robët dhe krijuesit. Sot kemi gëzim se kemi përmbush misionin me sukses. Kemi dalë në fund si besimtar, si njerëz, si hoxhallar, se për ne është barë përgjithësi për imamët gjithandej territorit tonë, gjithandej komunës. Ata kanë namazin Taravis, që nuk është një punë e vogël. Edhe është thjesht, më kujtohet pak në ato momentet një lloj stërvitje, se në kohë luftës të shërbimit në Ushtrinë Qendrore të Kosovës, i kemi pas do stërvitje, po duke mungjit Kodrës. Pra fërësisht që këtu prej Shatërmarit në Kala. Edhe vrapojshme deri në altë, e vrap të poshtë. Në atë menu që kur vishmi, poshtë, kena me pushu pak më ullë, ai komandanti që na i stërvitjes, kur na thoke, vrap për vjetë. Ajo ishte disi me na stërvitshtë në palcë, edhe mas me na lonë as një troth dhjam dikon në trupin tonë, kretë muskull me na bo. E dy që është 30 ditë Ramazanit, na kanë stërvit, jo vetëm në atë djegjen e yndyrave e toksikeve që janë akumuluar për shumë kohë, për një vit të tërë në organizmin tonë, një regenerim i organizmit i atyre rruzave të kuqe të bardha, se tash na nuk i dim, po spaku këto teoritë mjekësore po i shpjegojnë mirë. Po në anën tjetër jemi të dalë shumë fuqishëm edhe nga aspekti i stëritës shpirtërore, që është një dimension i rëndësishëm, se njeriu nuk është njeri për shkak të fizikut, por njeri është njeri për shkak të atij stabilitetit shpirtëror e psiqik. Se ne i dim tash për shembull ata që kanë probleme psiqike, respekt shumë për ta, por
e shohim se edhe konsideratën e tyre nuk është sikur për një njeri me funksion të plot. Kemi dalë elhamdulillah e mërrim këtë fund, edhe vërtet ashtu siç është gëzimi jonë për përfundimin e këtij muaji të madhënishëm, gëzimi jonë ka qenë edhe për fillimin dhe takimin me këtë muaj. Nuk e diskutojmë këto, edhe sido që e quajmë mirupafshim Ramazan, apo miru takofshim herën tjetër të radhës që inshallah kemi ymër me prit. Në që të dy rastet e ka kuptimin e vet, por nuk po i themi lam të mirë, se edhe lam të mirë dikush mund ta shpreh, po lam të mirë disi është një klidhmë apo një shprehje kur i thuhet dikujt me cilën thuaj se ka mbaru takimi. S'paku në konceptin relativ. Ne me agjerimin në mos asgjë tjetër. Do të takohemi dhe do të bashkëveprojmë, ndërveprojmë, do të bashkëjetojmë me ato ndikimet e tij, efektet e tij në trupin tonë, në shpirtin tonë. Por me Ramazanin gjithsesi do të takohemi në ahiret inshallah. E në ditën e gjykimit na dim që pejgamberi alayhis salam na ka thonë se el Kur'an was saum yashfiani li sahibihima, Kur'ani dhe agjerimi do të bëjnë shefat tek Allahu për ata pronarët që kanë mbajtur agjerim apo që kanë lexuar Kur'an. Në ditën e gjykimit do të jetë ajo befasia më e këndshme se sa kjo që sot apo nesër ne po përjetojmë. Edhe në fakt jo rastisht në atë hadithin që edhe kryetari përmendi se Allahu ka thonë agjerimi është imi. Por në fund të kësaj thënie të madhe Zot të hadithit kutsi, thotë walisaimi farhatani. Për agjeruesin janë dy gëzime. Pse është interesant, është një element meditimi. Pse është përmend gëzimi veç për agjeruesit? Thuaj se nuk është përmend dikun. Do thonë për ibadetet tjera, salli farhatani, për namaztarin janë dy gëzime, po për agjeruesin. Disi është element që të bën të mendosh për këtë çështje. Gëzimi i parë, thot Allahu, është inde iftarihi, në iftar. Sa herë që kemi bërë iftar, kemi përjetuar gëzim që të tjerë ndoshta se kanë përjetuar. Edhe gëzimi i dytë, inde liqa'i rabbihi, në ditën kur do të takojmë Allahun xhalla xhelaluhu. Atë ditë ka me qenë ai gëzimi. Në ato momente do t'i shohim sikur sot që jemi gëzu për një pikë uji, sepse wabtallatil uruq i ka dhënë gjallëri damarëve tonë. Në ditën e gjykimit do të gëzohemi shumë për gjallërinë që do t'i japë gëzimin, që t'i japë shpirtit tonë. Vërtet, nëse dikush ka arsye të gëzohet, kemi na shumë arsye të gëzohemi, jo vetëm për që po shkon muaji i agjerimit, absolutisht, por mbi të gjitha për tek këtyre e për tek kësaj që ne kemi qëndruar konsistent, nuk është tregu lodhja në fytyrën tonë, në shpirtin tonë, në trupin tonë, bashkë me shumë kolegë të tjerë, bashkë me shumë hoxhallar të tjerë, edhe në fund po përcjellim këtë agjerim për të takuar inshallah së paku në ahiret, nëse s'kemi hyrë në këtë dunja edhe një herë, për të takuar në ahiret, faqe bardh e ballhapur para Allahut fuqiplot, se e kemi përmbush me dinitet e me kënaqëri. Vëllazë Zoti që me të vërtet siç përmendet edhe thënia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ky agjerim që kemi bë në veçantë këto ditë tash pak më të nxehta që filloi pra të jetë temperaturat më të larta, dalin para nesh atë ku kemi më së nevojë për ta. Padyshim që gjatë tërë muajit pothuajse na kanë shkruajtur teleshikues të shumtë, qoftë ata që na kanë shikuar përmes ekranit, po edhe përmes internetit. E njerë për tyre sonte nga Amerika na shkruan thotë selam aleikum, desha t'ju përshëndes, pasi që sot është emisioni i fundit, Allah ja pranoft agjerimin të gjithëve. Amin. Sigurisht do na mungoni nga programet të TV Besa. Mësuam shumë sende dhe kishit shumë tema interesante. Unë personalisht ju përshëndes thotë, dhe gjatë vitit që vjen, unë do të vazhdoj me ndihmat për bereqetin që më ndihmu familje me nevojë. Allah e ruaj. Disa herë ka dërgu pra
ky teleshikuesi nga Amerika, është Gjijat Hoxha, ka dërgu edhe ndihmë për bereqetin, por është edhe për teleshikuesve më të rregull që kemi pas edhe mesazhe të ndryshme pra gjatë tërë muajit. Sikur ky teleshikues që është nga Amerika, unë kam potencuar për herë pothuajse nga nota parë, kemi pas mesazhe nga gjitha vendet e botës, edhe këtë vit, po edhe vitin e kaluar kur ishim të izoluar nga pandemia. Dhe këto emisione se do pak në vërtet kanë hyrë në shtëpitë, ashtu siç përmendët edhe ju kryetar, në shtëpitë pothuajse të çdo besimtari që don ta shijojë me të vërtet këtë muaj bereqetin të Ramazanit. Kryetar, përmendet që besimtari nuk duhet të jetë sezonal. Mirë, atëherë, si ty përgjigjme atyre që nëse njëri ju themi mos u bëni sezonal, çka të bëjnë pas Ramazanit të besimtarë të cilët kanë agjëru, e janë mundu më u falë, qoftë me namazet ditore, po qoftë me namaz teravis, ka pak kanë dhënë edhe sadak, ju kanë ndihmuar të varfërve. Mas Ramazanit, çka me bë këta? Në çfarë tempo me vazhdu tash? Nëse nuk mund të njëjtin shikojnë pas Ramazan, a bën edhe më pak? Është shumë e natyrshme që pak të gjithëve ka me nara tempoja e adhurimit dhe ibadetit. Edhe pamirësisë edhe kështu me radhë. Ajo është në shumë në rregull, domethënë na e presim një gjatë tillë se nuk mund të jetë si në Ramazan muslimani ashtu si ka qenë as pejgamberi alayhis salam. E dim shumë mirë që pejgamberi sa ka qenë gjatë gjithë vitit ka adhuru, ka bëj ibadet, kur ka ardhur Ramazani ka shtu ibadetin, në 10 ditëshin e fundit e ka shtu edhe pak më shumë. Edhe i ka porosit shokët e vet për me shtu ibadetin në Ramazan edhe në 10 ditëshin e fundit, ekskluzivisht. Na po e dim një gjatë tillë, por qëllimi i agjërimit në Ramazan, sa Allah e ka bërë agjërimin në muajin Ramazanit obligim, qëllimi i agjërimit është takvalluk, devotshmëria. Pra në shumë hadithe, për mos u përmendë me marrë kohë, kanë cekë edhe xhallarët më herët, që nuk është qëllimi i agjërimit me nejt etur dhe und. O këto pe dinë të gjithë tani më. Por qëllimi i agjërimit që duhet ta bëjë në ditën e 30 besimtarin është ta bëjë më të devotshëm. Kur njeriu e arrin një shkallë të devotshmërisë, është pakapshme me u kthy edhe një herë prapa, sikur kur më rrin në një shkallë caktuar edhe me thonë tash po du më kthy edhe një herë të shkalla e parë, ti ke mri më vetë në katën e dytë, katën e tretë, katën e katërt, s'ka nevojë më kthy edhe një në katën e parë. Dhe devotshmëria që besimtari e arrin e thash në fillim përmes mirësisë dhe rahmetit të Zotit. Se në Ramazan të gjithë njerëzit janë pak më të mirë, janë pak më të devotshëm, edhe ata që jashtë Ramazanit s'kan qenë shumë në formë, kur vjen Ramazanit paktën e kanë një respekt edhe kanë i zbuten pak zemrat, se është në natyrshmërinë e njeriu me qenë me besu Zotin. Dhe ajo imani që e kanë njerëzit në zemër qoftë edhe të msheft e bën që pak me pas një ndjenjë më ndryshe në Ramazan. Dhe secili prej atyre qoftë që kanë praktikuar më shumë, qoftë që më pak. Duhet edhe pas Ramazanit me vazhdu se Allahu që na ka obligu neve me adhuru atë, nuk na ka obligu në një kohë të caktuar në një vend të caktuar. Padyshim se në një kohë të caktuar dhe në një vend të caktuar mundet të morrit sevapi sikur që nuk është njëjtë me fal namazin si na pash edhe në Mekë, në Qabe. Sikur që nuk është njëjtë me u lut në një ditë të caktuar, nuk është njëjtë për shembull sevapi i Arafatit, ose i natës Sodit me natën e Kadrit, ose i muajit Shaban me muajit Ramazan. Por gjithmonë duhet me qenë adhuruesi i Zotit dhe Allahu xhalla shanuhu po thotë wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yakin. Pra me adhuru Allahun xhalla shanuhu, adhuroje Zotin derisa ta kish frymën e fundit, derisa ta kesh atë momentin çastin e fundit që as po cakton kohë, as po cakton shëndet, as po cakton vend, as pozitë gjeografike, ku ta di unë. Po me adhuru Allahun qofse edhe pak të bjen tempoja e adhurimit, sepse pejgamberi alayhis salam po thotë besimtari më i mirë është ai besimtar që e adhuron dhe bën punë të mira ka pak, po në vazhdimsi. Domethënë gjithmonë me qenë në një start, në një pikë ku neve as nuk bijmë shumë, po as nuk ngritemi shumë që pastaj me rani një shpejtësi të madhe. Pra, me adhuru Allahun, me bëj ibadet Allahun, çdo ditë ka pak, por mos e pasën ndërpremje dhe shkputje. Pra, shkputja jonë me Zotin edhe lidhjet tona nuk duhet shkëputen nesër apo mbas nesër kur të kryhet Bajrami dhe me fillu avazin e para Ramazanit. Ne padyshim që nuk mund të jemi si në Ramazan, por nuk duhet kthehemi edhe sikur që kemi qenë para Ramazanit, sepse ibadetet, qoftë Ramazani, qoftë xumaja, qoftë namazet ditore,
neve, se e ka përmend pejgamberi sa në një hadith që i shlyn mëkatet e vogla, Ramazanin Ramazan, Xhumaja Xhumo, namazin namaz, këto si ka përmend pejgamberi sa me pa lidhje ashtu në kuptim, pa kuptim. E kanë një kuptim vet. Se prej xhumos deri në xhumon e ardhshme ti duhet më të shlyni gjëna që më qenë pak më i mirë se sa që ke qenë xhumon e kaluar. Edhe prej Ramazanit, në Ramazanin e ardhshëm duhet pak disa gjënoha dhe disa gabime që i ke bë, duhet më i lën që çdo Ramazan sikur ato lojrat që luajnë fëmijët në për këto Sony, këto lojrat e kompjuterave që i kalojnë ato far level, stazat që i themi në gjuhën e popullit. Çdo herë duhet me kalu diçka për me mbrit deri te ajo e fundit, për me fitu një kup ose ku ta diun një shpërblim që i ka caktuar ajo loja. Edhe neve si besimtar, çdo Ramazan që na vije, ose kështu me thon më shkurt. Nëse një musliman është duke agjëruar që 10 Ramazana, ose është duke u falë që 10 vite, ai duhet vetë me pa vetveten se a është ai i para 10 viteve më sot njëjtë. Ai ka shtu vetvetes dhe imanit dhe muslimanllëkut ti diçka më shumë, apo ka qenë është i njëjtë sikur ai që ka qenë para 10 vite. Nuk duhet jetë njëjtë. Edhe neve nuk duhet jemi të njëjtë sikur që kemi qenë para Ramazanit me sot. Duhet ta kemi të lexuar një broshurë për fen. Duhet ta kemi të dhënë me një sadaka më shumë se sa që kemi pas në fillim të Ramazanit. Duhet ta kemi një mendim më të mirë për fen dhe për Zotin nga ajo që kemi filluar në Ramazan, sepse 30 ditë janë shumë. Neve po na duket shumë e shpejt, edhe juve mund t'ju duket programi i parë që keni pas mysafirin e parë me sot të fundit, por ja që ka kaluar një muaj. Domethënë edhe muslimanët që janë duke na shiqur dhe ndëgju. Ju duket e njëjtë, por në vetvetet e tyre kanë futën në trupin e tyre, në mendjet e tyre, në shpirtrat e tyre, sepse edhe kryemami nderuar më tha, kjo është pak edhe shpirtërore. Shpirti e vren dallimin që e ka pas dhe që e ka sot, sepse trupi ndoshta mund të lodhet, mund duket më i zbehtë, por shpirti është ngi, është ngop dhe është furnizuar vazhdimisht me adhurim dhe me ibadet. Dhe neve në çdo kohë pe Allahu xhaleshanu na kalon kohë të ibadetit, kohë të adhurimit. Për shembull tash pas Bajramit e kemi, apo në Bajram e kemi muajin Sheval dhe pas ditës parë të Bajramit mund startojmë dhe mund fillojmë agjërimin e 6 ditëve të Shevalit, ku mund ta kompletojmë sipas hadithit pejgamberit alayhis salam, sikur për me qenë agjërueshëm një vit, duke i shtu muajin Ramazanit edhe 6 ditët e kështu me radhë. Pastaj kemi agjërimet e ndryshme që mund bëhen të hëna të ditët e mesme të muajve kështu me radhë, por besimtari asnjëherë nuk duhet të stopohet dhe të stagnohet prej bamirësisë dhe prej mirësisë, sepse vërtet devotshmëria e cila ceket në ajetin që ju bë farz agjërimi muslimanëve në Kur'anin e Kerim, në fund të ajetit thuhet që ju bë agjërim juve që ishte edhe agjërim edhe për ata që ishin para jush, me qëllim të vetëm devotshmërisë. Nëse që devotshmëri na ka dhënë neve Ramazani, nëse që devotshmëri neve na ka dhuruar si dhurat agjërimi që kemi bë për 30 ditë, atëherë që kjo devotshmëri duhet me na majt gjallë edhe 11 muaj të ardhshëm, që për 11 muaj me prit Ramazani dhe me bë dua dhe lutje për me ardhur Ramazani, me na gjet më mirë se sa që jemi sot. Neve duhet të vazhdojmë me adhurim, ndoshta më pak se sa në Ramazan, por nuk duhet shkputemi me këtë ndjenjë që tani më kemi nxënë një kënaqësi shpirtërore. Ky njeri dhe ky shpirt masi në Ramazan po e nxika këtë ndjenjë dhe po e kap ka këtë kënaqësi, po muj ka edhe mas një muaj me kap. Domethënë shpirti jo që ky. Muajt ndryshojnë. Koha ndryshon. E thatë edhe ju më herët që 2 ditë të 3 ditë të fundit pak më nxehtë. Nashta mas një javë bën shi, ka më ndru muaj, kemi me kaluar në qershor, por shpirti ynë ka më qenë një jetë. Brendësia jon ka më qenë një jetë, kur secili prej neve në ta thot vetvetes emrin dhe le ta kthen gishtin ka gjoksi vet. Mi thon kur ke mujt me agjëru 30 ditë. Pse edhe ke mujt me bë këto, kret ibadetet më ngjesh, çka ka mujt me bë. Pse s'mundesh mas një muaje? Pse s'mundesh mas 2 muaje? Çaj shpirti është, çaj trup është. Dhe trajnimi sepse Ramazani e trajnon shpirtin. Ramazani e edukon dhe e stërvit trupin dhe shpirtin e njeriu. Domethënë kur për një muaj ti ke mujt me mos pi për shembull duhan gjatë ditës, po muj ke menet pa duhan. Ose për një muaj nëse Ramazanit ka botë me shku në xhami me fal namazin me xhamat. Ti domethënë po muj ke mu fal. Ose dikush në Ramazan i fal veç teravijat ose edhe ndonjë namaz që mundet me zon. Kur të kalon Ramazani i lën. Domethënë ti paske potencial për me fal namaz gjatë ditës ose pas ka arsye për mos më thon valla unë s'u shkoj në xhami. I bjes sikur mos janë hipokrit ndaj Allahut. Da po, unë po muj sot,
kalon Ramazani, valla tashmo jo m'dulen do punë mu. Jo. Atëherë pa mujke me vazhdu me adhurim dhe me ibadet, pra për këtë arsye po bëjmë ftesë dhe po i thrasim të gjithë vëllezërit dhe motrat tona. Neve jemi të njëjtit edhe pas një jave. Ç'ky shpirt dhe ç'ky trup ka me qenë i njëjtë. Edhe Allahu ka me qenë i njëjtë, edhe me lajket kanë me qenë të njëjta, edhe gjunohat nëse i bëjmë kanë me qenë të njëjta, kanë më shkruajt të njëjtë. Pra neve në Ramazan neve Zoti na ka dhënë një bonus kartel që na kanë ngrit të bëmit gjunah dhe mëkat në Ramazan. Pra na kanë ngrit mundësinë, na ka të hek apo na ka hek mundësinë të bërit mëkat dhe neve këtë mundësi ndoshta se kemi jashtë Ramazanit, por na jemi qëta të njëjtit që nëse jemi i rujt në Ramazan, nëse bëhet gjuna, mund të ruhemi edhe jashtë Ramazanit. Për këtë arsye, Faruk Efendi, neve duhet që të vazhdojmë me ibadet, të vazhdojmë me adhurim, sepse Allahu Gjellëshanuhu neve na thot në Kur'anin Kerim, nuk i kam kriju gjinët dhe njerëzit përpos se vetëm të ma adhurojnë mu, dhe nuk ka caktu mujt veçant, nuk ka caktu kohët veçant. Adhurimin ndaj Allahut Gjellëshanu, e thash edhe në ajetin e paraprak, që duhet vazhdoj deri kur neve Allahu na ka dhënë frymën e fundit, në format e ndryshme dhe në mënyra të ndryshme që mund të adhurojnë njerëzit Allahun Gjellëshanu. Me të vërtet, po. Ndoshta më se shumë mirë kryetar Efendi këtë aspektin se ma shumë që vujmë na si njerëz, si besimtar nga korruptimi i parimeve. 30 ditë janë të mjaftueshme sa për të promovuar disa parime. Nëse nuk i kemi pasur në muajve të tjerë. 30 ditë, elhamdulillah, janë të mjaftueshme për ta shiju atë mirësinë e parimeve të mira. Edhe këto parime duhet i vazhdojmë atutje. Unë të ashtë pak ta trajtem me që jemi në emisionin kështu me mysafir të fundit të këti karvane dhe po dalim drejt të përfundimit të këti muaj Mubarak. Plot njerëz, edhe Allahu në Kur'an dikun ka thonë jo me hasadi, dita e të korrurave. Dita të korrurave, po tek vlera shpirtërore nuk kemi të korrura fizike konkrete, por kemi një përmbushje të vetvetes, një fuqizim të vetvetes, një lartësim të vetvetes. Unë po e them një lartësim në, si që kanë quajtur shumë filozof, ai mbi njeriu i Nietzsches, i filozofe, por na jemi lartësu në nivel për temelekve, së paku për një mujdit si agjerus. Pastaj edhe jo rasisht Hazreti Musa pa të shku tek Allahu për me pranu shpallin duke qenë agjerus. Është e momenti kur njeriu dëliret për ngarkesave egoiste të dunjas. Edhe nona Isës a.s. që ka Hazreti Meriemi që ka qenë agjerus. Hazreti Meriemi, po ashtu. Janë do momente kur shpirti fol në gjuhën e vet origjinale vetëm gjatë agjerimit. Edhe ajo përshpërima apo siç po i themi, po i thonë me këtë gjuhën përgjërimi, që mu forse përqenë, ma mi me thonë duaja ndaj Allahut në muajin e agjerimit është disi ma specifike. Por hajde pak ta shohim këtë vazhdimsi të duas, apo ta shohim një se si robi i kthehet, si i kapitalizohet ky agjerim në jetën e tij. Jemi mësu, Allahu ka thonë për njërin e ka cilësu wa kana al-insanu ajula. Njëri është qenë ngutshme dhe don më një herë krejta rezultatet e pa. Shkon me ble, don sen më një herë me pas. Kur shet diçka don parat më një herë. Me nis me këtë logjik, kur dalim në fund ditës të agjerimit, i kthehemi Zot, çka më japi tash? Ose tash në fund të Ramazanit, o Zot, çato premtimet që i patëm. Unë kam agjeruar tash, çka? Njeriu është i ngutshëm, Allahu e ka cilësuar si të ngutshëm. Se asgjë nuk do të kaloj pa u vlerësuar prej Allahut për çdo plot. Spaku në shumë vende i madh Zot ka thonë për veten e tij se nuk e thyen premtimin. Nuk e thyen premtimin. Po në Kur'an ne ka thonë wa anna Allaha mawla alladhina amanu. Allahu është mik, është përkrahas, është mbrojtës i muslimanëve hakikat, i muslimanëve sinqert. Edhe agjerimi është një kapital. Kështu na po dalim fund.
po muslimanët janë të dalë të pasur. Jo si që kemi hinë në agjerim të varfër, se ja ejuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin. Për shembull Allahu e ka quajtë tijaret, tregti, Allah zhvereshin me Allahun fuqiplot. Në një farë aspekti etik, apo në kuptimin praktik toksore, jetësor tonë, ibadeti është një lloj tregtie me Allah. Ose dikun tjetër, për ata të cilët të japin, bëjnë hajrate, Allahu ka thënë: "Men dha alladhi yukridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan katira." Kush është ai, thot Allahu, i cili ndan për pasurisë ti, bën hajrat e dhe i jep Allahut uha. I jep diçka Allahut uha, domethënë duke bërë diçka për japësh Allahut uha, e Allahu fayudha'ifa lahu ad'afan katira. Allahu t'ja shtoj ato shumë fish. Në këtë tretim, muslimanët që kanë agjeruar janë të pasur në fund të këtij agjerimi. Kemi dalë shumë të fuqishëm, shumë të pasur. Por, a duhet shkojmë atë logjikën, o Zot, tash agjerova çka? Kjo është një logjikë e ngutshme edhe nuk bën të hyjmë këto relacione me krijuesin e gjithësisë. Shpesh herë kemi pasur rast edhe në jetën tonë të përditshme, besoj se secili në jetën e vet në atë empirikën ka thonë që më mirë si që se bona filan punën, se i shkon keq. Kish pas më dalë keq, po më mirë që... Sikur ta kisha bona, i shkon gabim, e po dikush është i arathis ato plane. Ose, kur ndodhe një aksident në një fatkesi komunikacioni, apo ku ta di gjatë punës, njëri shpëton për një kime floku. Edhe, subhanallah, në nuk themi që shqyqyro Zot që më shpëtove, po me njëherë thëj, mos kisha lëviz, ma ndjat, marova. Janë do momente që asgjën këtë botë, wa ma teskutu min warakatin illa ja'lemuha. Nuk ndodh as gjethi me rapi pëmës pa lejen e Allahut. As veprimi jonë me ngjatën të majtë me i shpëtu në rreziku pa lejen e Allahut. Edhe kjo merr kuptim se in tansurullaha yansurkum. Mu ju thëbbit akdamekum. Nëse bëni diçka për Allahun, Allahu do t'ju ndihmoj juve. Për çfarë na thot Allahu në Kur'an? Për gjithë ata që na ndjekin e që i kanë dhënë Allahut apo kanë bënë tregti me agjerim me Allahun. Thot i madhi Zot: "Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati ad-dunya wa yawma yaqumul ashhad." Është interesant. Allahu thot: "Ne gjithsesi do t'i ndihmojmë pejgamberët të dërguarit tonë dhe besimtarët muslimanët në këtë dunja edhe në ditën kur do të ngritën dëshmitë në ahiret. Është interesant se te folja lenansuru Allahu nuk e ka përdorur në mënyrën e zakonshme këtë folje. Me thonë, ne do t'i ndihmojmë pejgamberët edhe muslimanët, por ka thonë ne gjithsesi do t'i ndihmojmë pejgamberët dhe muslimanët. Gjithsesi, lenansuru rusulana. Kur në këtë botë edhe në ditën e gjykimit. Se dikush mendon se këtë agjerimet, se ne si po e promovojmë atë shpërblimin final edhe kuptim plot të ditës së gjykimit, ka mbase dikush që mendon se ne gjithçka po bëjmë veç për ahiret. Jo. Për ahiret po se po, por edhe për këtë dunjë gjithsesi. Se jemi këmi hynë, i kemi dhonë diçka Allahut. Me dhanu ha. E Allahu ata ka me na kthye. Por qysh? Mjafton që ne e kemi bë punën tonë. Kurse harroj atë fjalën atij profesorit në provim, kur i mbaruan ligjëratat, edhe tash studentat ishin të interesuar se çfarë do ndodhe në provim. Edhe ai profesori po na thotë, në provim do të kalojmë shumë mirë. Mos keni gare se në provim do të kalojmë shumë mirë, vëse ju kryeni punën e juaj e unë e kryj punën tënde. I bie që ju mësoni edhe unë ju kam punë me ju. Me të vërtet ne kemi kryj punën tonë. E jo me hasadi është dita të korrurave. E të korrat prej Allahut, këto të korra nuk kuptojnë ndihmën për krajën për Allahut fuqiplot. Në Ramazan
pikrish në Ramazan. Se plot njerëz, subhanallahu, ata cilët nuk ja dinë rendin e xhamisë, ata kanë qef që Allahu me zbrit aty përpara me na gatitu aty. Edhe kur ta shef ata, tash unë agjeroj. Se po të shoh tyja, e pa agjeroj. Ata më ka humb kuptimin njerëzor. Allahu, përveç se ka humb kuptimin njerëzor, insani është i dobët. Nuk mund është me madhështinë të madhe Zot më shtyn këto relacione. Allahu nuk ka pozicionim, nuk ka fiksim, nuk ka përkufizim në vend, kohë, hapësirë. Do të thënë një kërkesë e tillë, du Allahun përpara, është çmenduri totale. Ose që thot Imam Ebu Hanifi, ata që dojnë mishkaravit gjona, që shtu thënë. Se kanë jetin tamam. Po, do që dojnë mishkaravit gjona, thënë, po mirë hoqë, që dikush për gjenetit me ardhë, apet në dënja. Me na kallëzu, po. Me na kallëzu, se po një ma isha një nga keqe e mija. Ata dojnë mishkaravit, ose në rastin ma eklatant bëhen fjalë për një opsi, një shkurt pamësi. Një demelizëm. Të njerëzve që demi pa këto gjona. Dhe këto, po shkaj dhe po përfundoj se fjala fjalën, ta din që në Ramazan, ka ndodhë komunikimi direkt mes krijuesit dhe krijesës. Në një moment kur krijesa ka pas nevojë. Nëse agjeruesi përpara edhe sot janë tut me thy, me prish një ditë Ramazan, svaku kështu në kanë transmetu këto rivajete të mëshurit tonë, se nuk kanë mujtë me bo bej pasha 30 ditë Ramazan. Ka qëndruhe me gjithë ato punë lodhe që kanë pas nga përditshmëria, se kanë prish një ditë, se mos në kanë mujtë me bo bej pasha 30 ditë Ramazan. Por e kanë mojtë. Në Ramazan ka ndodhur një moment edhe këto duhet ta dinë edhe xhamati, kur pejgamberi ka qenë zor të shpirtit për jetë vdekje në luftën e Bedrit. Aty është pa çka do të thonë me ardh për kraja Allahut. Ndihma e Zotit. Direkt në fushë betejë, Allahu i thot me laikave në fushë betejë, inni ma'akum satabbitu alladhina amanu. Unë jam tash me ju, vazhdoni ju kryeni punën. Shkoni, pejgamberi është në zor. Ndihmoni besimtarët edhe pejgamberin. Në një moment për hatët të këtij agjerimit, do ta dim se nëse ka diçka që ndërmjetëson tek Allahu në këtë dunjë, është el amelu salih, vepra mirë. Asgjë tjetër, as unë për ty, as ti për mua, as njëri për tjetrin, as prindje për evladin, as e kundër, as kush për askënd. Për hir të veprës mirë kemi shumë arsye të lutemi Allahut fuqiplot i madh i Zot për hir të agjerimit sinqert, mi largot këtë telashe. Vepra e mirë ka hatër të madh tek Allahu dhe një ditë mund vjen në një pozicion kur njeriu për hatër të këtij agjerimi të gjendet, por tash i madh i Zot nuk i thot o rob, ishte agjerimi që unë të shpëtova ty, të ndihmova ty, ti ta largova në taksiatin e telashe. Nëse kërkojmë me këtë logjik, bëhet fjalë për një brishësi totale, përndryshe Allahu i din punët e veta, edhe pa dyshim që s'munden me qenë të barabart, as nata me ditën, as ai që ka agjeru me ata që nuk kanë agjeru tek Allahu fuqiplot. S'mundën. Edhe në ditën e gjykimit do të kemi, inshallah do të him përmes blejës e Rayyan, edhe unë s'du me folë mos për sot. Farok Efendi se ashtu i kemi lënë teleshikuesit që 30 ditë. Faleminderit. Në fillim të vërtetë ajo që përmendet pra sa i përket ibadeteve që bëjnë njerëzit dhe ka raste kur presin rezultatin e saj më një herë. O Zot të bëna une, hajde tash edhe prej teje. Në dim të ka dhe thënit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thua që mos u ngutni se Zoti i pranon duat ose e vanon një dua për më tamam, diçka më të mirë. Të armë ose e largon një të keqe. Ajo që po duhet me dalë dhe përmendi Orhan Efendia, kryetar, është shpesh herë kur do të këqija që na qiten krye edhe na largon shumë shpejt, mendojmë që është nga aftësia jonë. Jo, përmendi Orhan Efendia, jo kom di qysh me hikje, kom grot veturës kështu, jem largu për atij, në realitet është caktimi i Zotit si pasojë dhe si rezultat i sadakat që e ki dhënë, që ti Ramazanit që e ki agjëru, namazit që e ki bë, edhe shumë punëve tjera të cilat i bëjmë jetën tonë,
dhe të cilat presin shpërblimi, jo vetëm në ahiret, po edhe në dynjat ne vjen diçka se kemi nevojë për Zotin, kemi nevojë për ndihmën e Tij. Besim Efendi, jemi minutat e fundit të emisionit tonë, edhe padyshim që presim tash në fund kretë një rezume, një përfundim në jepni tër këtyre emisioneve që munduar t'i bëjmë, pasi që Nadim Këshilli Bashkësisar në prezent ka qenë sponzori kryesor që neve të realizojmë gjitha këto emisione gjatë tër Ramazanit, pra qoftë në karvanin Ramazanit, po edhe në emisionin tjetër para iftarit. Na jepni një rezume të atyre tematikave që janë shtjellu, a ka patur edhe ndonjë tematik tjetër që ndoshta ka qenë në interes përgjithshëm shtjellohet dhe nuk kemi mundur që ta shtjellojmë, dhe cili është mesazhi juaj këtë përfund pra në emision presim. Padyshim që sadakaja është shtu tek qytetarët dhe janë vetëdijsu besimtarët për me dhanë. Pra, si popull, jemi të dhënë më shumë se sa që kemi dhënë në kalumën. Kjo është një fakt i pamohshëm, na po e shohim në terren dhe përmes shoqatës tonë Bereqeti, edhe Këshillit Bashkisë Islame prezant që vazhdimisht vinë njerëz qytetar për pas pagesës së antarësisë, thotë unë po duam të dhon edhe diçka për një filan xhamin ose për ndonjë nevojtare kështu me radhë. Një dukuri që është duke u rrit. Edhe ai qytetari prej Amerikës edhe shumë të tjerë, prej familjarëve tanë që janë duke na përcjell vazhdimisht edhe prej të afërmve që po na shkruajnë në privat, janë prej qytetarëve prej njerëzve që po i kërkojnë rrugët për me investu në familje për vedetën e tyre. Për donë sadaka që ata janë vazhdimisht në rrugë, vazhdimisht në udhëtime, vazhdimisht në lëvizje. Dhe po thot Muhamedi a.s. një sadaka të ruan apo të mbron prej 1000 belave, 1000 fatkeqësive, kështu simbolikisht po e quan. Po e hiperbolizon shumën e atyre të mirave që mund t'i sjellë një sadaka. Shumë as cekët, por sadakaja me zemër dhe me shpirt që jepet, qoftë edhe pak e pranohet te Zoti. Dhe këto sadaka që po japin njerëzit tanë, padyshim që kanë vlerë në të njëjtën kohë për një nevojtar, po i hiqet një gajle dhe një dert, në anën tjetër po i forcohet shpirti dhe brendësia e atij që po jep, po i nin veten më lirë dhe më komod kundrejt Zotit, sepse ëmbëlsia që ja jep dhënia në shpirt e din veç ai që i jep. Dhe kjo është një fakt që neve jemi duke përjetu dhe jemi duke u gëzu. Padyshim, unë edhe pasi që është minutat e fundit, edhe një vit kush ka ymër në derën e karvanet e ardhshme, do të takohet me ju dhe me televizionin Besa. Unë po shfrytëzoj rastin mas pari juve mi falenderu të dyve, edhe kamermanëve edhe montazherit të TV Besës që kanë qenë një muj ditë aktiv së bashku me ju. Besa edhe ka pak keni hongër, ka një të shane, ndoshta prej familjarëve që vazhdimisht keni qenë aktiv dhe nuk keni qenë këto, duhet me ditë edhe qytetarët, me bo dua për juve të dyve dhe për këta djemë që janë prapa kamerave, se vërtet keni sakrifiku, keni lënë gjysmë familjen e juj për të qenë këtu, për t'i marrë këto lavdata për Amerikës, me thonë për juve ka mësu shumë, kjo ka vlerë të madhe të Zoti, për ju, për shpirtat e juj, për të ardhmen e juj, për sevapin e juj. Padyshim edhe unë si kryetar dhe si një shok dhe mik i juj që çdo ditë jemi bashk, padyshim e vlerësoj shumë, këto e din të gjithë miqtë e mi dhe miqtë e juj, këtë punë që po e bani, Faruk Efendi, s'po besoj që keni ngjet diçka pa thonë, për unë vazhdimisht ju kam përcjell edhe kemi qenë në kontakt vazhdueshëm për rreth temave dhe rreth mysafirëve. Janë shtjellu të gjitha temat e mundshme që janë në interes të qytetarëve, duke filluar prej të moshuarve, kujdesin ndaj tyre, për rinin, vazhdimisht kanë qenë mysafirët që kanë potencu rëndësinë e rinisë dhe këtë rini të bukur dhe të mirë dhe të shëndosh që ka vendi ynë, se si me marrë dhe me afru afër fjalës së Zotit dhe afër Kuranit Kerimit, që të Kuran të cilin e kemi potencu, e kemi cek shumë Ramazan, se ky muaj është muaji i Kuranit dhe që ky Kuran duhet me na përcjell edhe këto 11 muaj të ardhshëm deri në Ramazanin tjetër. Rregullat, ligjet, konditat që i ka vendos ky Kur'an duhet që rinia jonë e pastër me i fut në kokë dhe në praktik. Këto temat të gjitha i keni potencu, i keni cek, i keni përfol dhe jeni lodh, jeni mundu që dëgjuesit, shiqosit tanë vetëm se duhet bëjnë dua për ju dhe për familjet e juja dhe për të gjithë ata që kanë kontribuar me u bë ky emision dhe me ardhur në këtë kohë kur tani po flasim për minutat e fundit të karvanit shumë të suksesshëm dhe të shiqushëm. Padyshim, mesazhi im si kryetari i Bashkisë Islame në Prizren është për qytetarët e komunës tonë,
e kam cek në disa emisione. Por për besoj nuk do të bëhemi tepër të edhe këtu sonte me cek se Bashkësia Islame e Kosovës është dhe do të mbetet e popullit. E kemi dëshmu shumë herë, jemi duke dëshmu në vazhdimsi, që neve jemi të vetmit që jemi me popullin. Çdo kush që ka punu dhe ka realizu veprimtarinë e tij në Kosovë, çdo shoqat, çdo organizat, tjetër përpos Bashkisë Islame, në momentin kur i ka humbi interesi, e ka lëshu vendin, e ka lëshu pozicionin, nuk ka pas interes shoqëror, ma shumë individual. Dhe ata i kena po, gjatë 22 viteve pas luftës, që nuk janë më. Kush është? Po është Bashkia Islame, po ka me qenë gjithë deri në kiamet. Po populli ka me na mbajt. Populli, Zoti ka mjashtin në zemrat e njerëzve qytetarve dashurinë për Bashkësinë Islame. Sepse ju të dytë dhe unë dhe shumë imam në teren, po flasë për Prizren, jemi prej gjeneratës dhe prej hoxhallarëve të cilët jemi vazhdimisht me popullin. Jemi vazhdimisht me hallet e popullit. Ndoshta qytetarët nuk munden me ditë për shkak të kontaktit me ne, por ne e dim shumë mirë se vazhdimisht kemi kontakte me popull, me kërkesat popullit, vazhdimisht si Bashkia Islame jemi në ndihmë të popullit. Sa njerit e kemi bo për gajdet dhe për dertet e tij, kemi bo dërman. Sa njerëzve kemi nejt afër që ndoshta si kemi bo publike, ndoshta është dashur me bo publike, po për hir të Zotit edhe as kamera, as fotografie, as gjona të reklame kështu me radhë. Dhe po i bëj ftesë edhe sot, edhe nesër, deri në faljen e namazit Bajramit, që të kontribuojnë me pagesën e sadakatul fitrit, me pagesën e zeqatit. Ta e japin tek zyret e Bashkisë Islame dhe tek xhamit në teren. Ja u kemi ofru mundësinë qytetarëve që për mos me ardhur deri në Prizren dhe ata që janë Prizren për mos me ardhur deri tek zyret tona në secilën xhami. Ku ata janë më afër, mund të kontaktojnë me imamin, me muezinin, që të bëjnë pagesën e sadakatul fitrit, se agjërimi ynë dhe i familjarëve tonë nuk po shkon në qiell pa e pagu sadakatul fitrin. Po rrin pezull për mi qiell. Dhe po duhet me pagua sadakatul fitrin që sevapi i agjërimit me shku te Zoti, por ndonjë lëshim që kemi pas gjatë kohës, gjatë ditës, gjatë momenteve kur kemi qenë agjërueshëm, me pagu sadakatul fitrin, me fuqizu institucionet tona, me na fuqizu neve, me na fuqizu hoxhallarët. Unë e kam cek në emision të para iftarit, me pagesën e sadakatul fitrit po mbohet gjallë jeta fetare në Kosovë. Po mbohet gjallë funksionimi më konkret dhe më i fuqishëm i Bashkisë Islame. Përmes pakesës sadakatul fitrit që kanë bërë qytetarët para 30-40 vite, jemi shkollu ne këtu që jemi para kamerave dhe jemi sot para qytetarëve duke i mbajt shpirtrat e tyre, duke i furnizu dhe duke i ushqy shpirtrat e tyre me këto ajete të bukura, me këto hadithe të mira, me këto fjalë të bukura që po na japin këto lëvdata përmes rrjeteve sociale. Pra nëse neve e ndalojmë prekrahin ndaj Bashkisë Islame, ruana Zot që s'ka me ndodh kur inshallah, po nuk do të kemi mundësi të dëgjojmë ezanet e bukura. Nuk kemi mundësi të dëgjojmë imam të mirë duke legjëruar mirë. Nuk do të kemi mundësi që të kemi medrese të hapura. Do të rrezikohemi që na të kemi një jetë dhe askush prej besimtarëve, prej muslimanëve që ka pak iman në zemër nuk ka qef me u mbyll xhamit. Na e patëm xhamiat mbyll. Çfarë ndjenje ke e brisht dhe dëshira e madhe për mu hap xhamit ishte e madhe ndaj qytetarëve dhe ndaj atyre që ndoshta shkojnë vetëm një herë në Bajram në xhami. Por është musliman, është i devotshëm, është i mirë, është i qirtër, i pastër. Dhe në paramendojnë një gjendje të inshallah zvjen puna aty dhe më mbyll xhamit për shkak pse se s'ka hoç. Po pse s'ka hoç, pse s'ka mujt kërkush me shku në medrese. Po pse s'ka mujt me shku në medrese, valla se kemi për krah kërkush një nxënës të një fshati për me shku me u kthy në atë fshat me shërbyesi imam. Për atë arsye duhet Bashkisë Islame të jepet sadakatul fitrat, sepse fokusi edhe po duam të përfundu. Fokusi i njerëzve te sadakatul fitri nuk duhet të jetë vetëm ai grupi i parë i nevojtarëve. Pra, sadakatul fitri jepet për nevojtarët, po janë edhe 7 grupe tjera, të cilave mund të jepet sadakatul fitri, sikurse edhe zeqati. Dhe Bashkia Islame pa ta lexu në një fetva që kishte marrë Bosnia dhe Hercegovina. Po thotë institucioni zyrtar, fetar që është në një shtet është udhëheqësi muslimanëve, sepasi që jemi shtet demokratik, nuk jemi shtet islam, është Bashkia Islame. Kur është Bashkia Islame, Bashkia Islame ka obligim dhe duhet m'ju besu për caktimi i
personave dhe kategorive cila është më përparësi. fondi se ku do t'i Ku dipet më përpara se sa tek grupacioni i dytë apo i tretë. Për këtë arsye, qytetari si qytetar mund ta ketë se neve na shkruajnë në privat, e kam një mik ose një dost që i ka punë të keq, t'ia çoj sadaka fitrin. Po atë mikun dha dosin, nuk duhet me lënë keq gjatë 11 muajve të tjerë marr puna veç sadaka fitrin më dhon. 8 euro, 9 euro, 12 euro, 15 euro, 90 euro, po. Mund mos jetë meritor për t'ia dhënë. Mund mos jetë meritor se na e dim shumë mirë për sadaka fitrin duhet personi mos me pas çat diçka me hongër. Po kemi shumë prej besimtarëve fatkeqësisht prej nevojtarëve po vjen me telefon të mençur, me iPhone ose me ku ta diu mos përmend një firma dhe po ajo është nevojtar, po tash sipas fesa mund të llogaritet nevojtar një njeri që ka në dorë një telefon që kushton mbi 200 euro. Ajo është pikpyetje, ajo është temë në vete. Por neve duhet t'i besojmë ashtu qysh janë duke na besu se është rrit në masë të madhe besueshmëria ndaj institucionit ton. Veprat të punët e juja edhe tonat në përgjithësi janë duke bëu që njerëzit me na respektu dhe me na nderu kudo që na shohin. Edhe ku të na shohin nëpër ndeja private apo nëpër qytet, na thojnë për shembull kemi pas rast edhe vitin e kaluar që kemi pas lavdata edhe prej personave që janë nëpër institucione. Na keni kënaqur me karvan, na keni kënaqur me ato ligjërata. Ajo e bën që njeriu me pas besim ndaj juve si figura publike që keni dalë çdo ditë në kamera, edhe si udhëheqës të bashkisë islame, njëri kryemam, tjetri sekretar, dhe me qenë prej atyre se qytetarët një besu mas pari neve, të treve, edhe shoqëve tjerë, miqve tjerë që i kemi në teren, imamve tjerë, pastaj edhe me dhon kontributin në bashkisë islame, që është mëse e nevojshme, e sidomos në këtë kohë pandemisë, kur dihet shumë mirë që neve nuk kemi përkrahje prej shtetit, nuk kemi në as ymyt shpresë për përkrahje, dhe shpresa jonë e vetme dhe unë gjithmonë e tham edhe në hutbe kur kemi ndonjë kërkesë për sejdade. Tham fytyra e imamit duhet më uskuq vetëm para xhamatit. Para askujt tjetër nuk duhet më uskuq kur të lyp. Para xhamatit po. Nasht, jemi me shkollë, jemi me arritje profesionale, po para xhamatit ton kemi të drejtë më uskuq kur të lypim për nevojat e bashkisë islame dhe të muslimanëve në përgjithësi. Kryetar, faleminderit me të vërtetë me këto mesazhe që na dhat në fund të emisionit tonë, pra sa do pak e bët një përmbledhje të gjitha atyre emisionet që i kishin gjatë të Ramazanit, por edhe një mesazh për gjithë besimtarët musliman që ka shkojnë dhe ku t'i dedikojnë sadakat e tyre, përmendet shumë mirë për me një 10 euro nuk marrë një familje cila ndoshta është pesantashe ose edhe tantashe ka nevojë për ndihmë më të mëdha ose shpeshherë edhe qëllimi i zeqatit është që ajo familje mos lihet në ndihmën e popullit pret veç një herë Ramazan, po të nxirret prej atij zahmeti, prej fukarallëkit një herë për gjithmonë. Ti jepet atij një shumë, ti jepen mjete pune dhe del për asaj krize mos ketë më nevojë për ndihmën e besimtarëve. Dhe Zoti që takohemi sërish edhe në karvanet e ardhshme inshallah dhe padyshim që bereqetin e Zotit të presim gjithë neve. Pas kësaj pune dhe këtij mundi bereqeti vjen veç prej Zotit, ndërsa sukseset neve do të mundohemi që t'i arrijmë edhe me punë tjera, jo të ndalemi edhe pas Ramazanit, pra padyshim me përkrahjen e juaj, me përkrahjen e gjithë xhallarëve tjerë të cilët janë prapa nesh dhe prezantojnë bukur është një grup i madh. Bagazh i mirë i mbi 90 imam këtu në qytet për që i kemi. Kjo është një 10% i këtë Kosovës, ndoshta me imamët veç që i kemi. Dhe Zoti që t'i shpërblej juve me të mirat e tij ndonjëherë na herë. Faleminderit. Faleminderit për ju. Të nderuar të shikues, sonte me mirë pra ishte kryetari i Këshillit Islame prezant, Magjistër Besim Efendi Berisha dhe padyshim përmendi shumë për atyre mesazheve të cilat besimtarët duhet ju përmbahen pra në jetën e tyre, veçanërisht tash në këtë ditë të fundit të Ramazanit kur jemi që mos ta çojmë huç për atë agjërimin tonë, mos ta çojmë huç për ato ibadetet tona, por në fund ta përmirësojmë veten tonë, agjërimin tonë prej gabimeve eventuale, siç ka përmendur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, të cilët kanë mundur të ndodhen gjatë Ramazanit me atë sadakatul fitr që e japim, me atë zeqat që e japim, dhe ajo të shkojë në vendin e duhur, të shkojë në duart e sigurta. Dhe këtë përfund dëshiroj edhe një herë që në emër t'juaj dhe në emër të gjithë shokëve dhe kolegëve ta falenderoj edhe një herë Këshillin e Islamit në Prizren, e cila ishte organizatore, përkrahëse, sponsorizuese e tërë këtyre emisioneve të cilat i kishin gjatë muajit Ramazanit në TV Besa Direkt, qoftë me karvanin Ramazanit, qoftë me mukabelën, cilën e kemi pasur për çdo ditë nga ora 12 në xhaminë Sinan Pashës,
po edhe me misionin tjetër, pra para iftarit që ka qenë çdo ditë, para iftarit nga ora 19. Ky është një mund, është një sakrificë që disa vite me radhë pra e bën Këshilli Bashkëkombëtar Islame në Prizren. Gjithashtu një falënderim edhe në Mërtjuin për kryemonin e Këshillit Bashkëkombëtar Islame në Prizren, Dr. Hanefi Bislimaj, i cili gjatë tërë muajit nuk ka prituar dhe kesh mysafir një natë, duhet përgatitje, padyshim, 4-5 ditë duhet përgatitje se po del para media, po del para qindra shikuesve. Mirë po ai pa kurfar proteste për çdo natë ka qenë këtu dhe ka qenë ndihmësi im dhe madje në shumë të rasteve ndihmës edhe mysafirit për tematikat të cilat kemi debatuar. Duke mos harruar edhe stafin menaxherial të TVB-s në krye me drejtorin dhe gjithë të tjerët, por duke mos i harruar edhe këta djemë të ri, të cilët na kanë përkrahur dhe kanë nejt me njëve deri në orë të vona, ku shpesh herë dhe policia na kanë dalë kur kemi dalë prej emisionit. Mirë po, kur kanë ditë cili ka qenë qëllimi im, atëherë pra nuk kemi patur pengesa, nuk kemi patur ndonjë ndëshkim sepse kemi qenë me dëshmi. Falenderojmë gjithashtu realizatorët Muhamet Bytyqin, Gjihad Fushën, Gramos Zornaxhiun edhe gjithë të tjerët ata të rinj të cilët vishin kohë pas kohe pra që ky emision dhe emisionet e tjera të dalin sa më mirë. Po ashtu nuk e harrojmë edhe stafin e Konakut, në krye me Afrim Karamani, i cili po çdo natë ka qenë këtu me neve deri në orë të vona. Përmendi kryetari ndoshta kishin pas shef na pas teravis me nejt shtëpi, me pi çaj, me pi kafe, me pasat teraqëllëkin që kemi. Mirë po në herë, për i Zotë Zotit, duhet më prish ajo rahatia, veç që tjerët jenë të kënaqur. Ndërrohet të shikues, nuk ju them lëm të mirë po ashtu siç e emërtuam sonte edhe misionin ton, mirupafshim deri në karavanin e Ramazanit të vitit të ardhshëm, dhe kjo është pra caku ynë i fundit, nata jonë e fundit, me shpresë tek i Madh Zot që të kemi arritur pra razimin e tij, kënaqësinë e tij, dhe mbi gjitha ajo që neve kemi kërkuar për çdo natë dhe kemi dëshiruar është që ju kemi qenë të kënaqur nga këto këshilla të cilat janë munduar të na japin gjithë mysafirët tanë. Ju përshëndes. Selamu alaikum rahmetullahi taala wa barakatuh. Faleminderit. Faleminderit, Zoti i sevap.